I kthejmë Safir në studio, pra me mua, Besart Cecilia, ish fullis i shumë skuadrave në Kosovë dhe Zhdrinskit të Sarajevës në Bosnjë dhe Hercegovinë. Mirëma, mirëse edhe. Mirëma, mirëse edhe. Besart Cecilia, çfarë është duke bërë Besarti pas përfundimit karierës? Unë pas përfundimit karierës kam fillu si trener në Trepçën, klubin futbolistik Trepça, Trepça vjetër si quhet. Si trener, aty si trener i juniorve, mandena kam fillu me shkollën e futbollit, si që është njohë, dhe tash El Clasico në Vushtri. Ku jenë momentalisht? Ku jenë momentalisht. Kemi fillu para 4 viteve gjysë, ku aty gëzojmë dikun rrëth, për momentin dikun afer 200 fëmijëve, ku garojmë me dikun 6 generata, punohet me 6 generata, si edhe me 3 generata me U13, U15 dhe U17 jemi në Ligën Rajonale të Mitrovicës. Në futbol të madh, do të thotë. Duke se keni gjetur veten mjaft mirë me shkollë futboll, si shumë e shfullës tjerë. Po, na po mundohme gjatë gjithë karrierës se kemi luftë futboll, se kemi ndru shumë trenera, dhe t'japëm atë karrierës atë, do të thotë, në këtë gjithë atë me shkri, do të thotë atë Dionin në përvojnë tonë në ata djemë, do të thotë, ku kemi shumë talent, unë e besoj dhe shpresoj sepse Vushtria gjithmonë, çdo 10 dekada ka qenë ndonjë futbollist si qenë me emra, si Armen Dallku, ose Miloti, normalisht Gjevahiri unë Miloti, Rashica. Dhe dalin Milota tjerë nga Vushtria pikrisht prej shkollës juaj? Na besojmë dhe për atë pja bojmë që si sonë populli Hizmetin, por unë mendoj se kemi disa talent, do të thotë gjeneratave 2001, me marë së pare ka gjenerata 2001, ku kemi 3-4 futbolist shumë cilësor, cilët unë mendoj që do të jenë ata disa futbolist që edhe pse jonë ligën, superligën tonë kosovare, po edhe në arena ndërkombëtare do të jenë baza kyç. Tash nuk du përmendim me emra se fëmijëve ju bjen pak si vështirë ajo të përmendim me emra, mirë po kurse tek gjenerata U13 dhe U12 kemi këto duhet ta ceki patjetër sepse ka mbi emrin Rashica, Ermir Rashica, i cili me të vërtetë thuhet se do të jetë një talent. Ermir Rashica U13. Ermir Rashica U13 do të thotë 2004, i lindur 2004, unë tek ai besoj dhe shpresoj që ai do të jetë Miloti i dytë. Vështëria jo rastisht është quajtur edhe votër e talentëve. Me El Clasico keni pasur edhe aktiviteti as vendit si në Turqi. Po, atje kemi shku vitin e kaluar, do të kemi luajt. Herën e parë kemi luajt si klub që jemi pilot ekip që kemi bërë marrëveshje me Altën Ordën, një ekip të thotë akademi të fortë, që kanë një akademi të fortë, për momentin ata garojnë në ligën PTT si quhet, PTT liga parë turke. E akademia e tyre është një ndër akademiat më të forta në Turqi ku edhe të gjitha gjeneratat i kanë vendet e para dhe nën kampione, ku së mëram të jarë kemi lujt ashtë në 29 gusht, kemi pas një paracitje ku une kam përzgjedhë disa futbolistat që janë rajonit Prishtinës, e kemi bo një ekip dhe kemi lujt kundër dhe të të U14 dhe U16, dy ndeshje, si lojmë i cone, ndërkomtare dhe të të. E une besoj të këta se ajo ka qenë ishtë treneri jam, koordinatori Gyrsel Balic, i cili është me prejadhe shqiptare, dhe ai është iniciatori i këtij projekti ku do të thotë jemi bashku dhe jemi një pilot ekipe tyne ku në të ardhmen shpresojmë që edhe do të vjen ai projekti kompleksi ku vitin e ardhshëm unë shpresoj shumë që edhe do të realizohet. Në kanë në sy emri El Clasico. El Clasico. Shkollës. El Clasico ka qenë kur salla është formu, salla është ndërtua mas 6 viteve, para 6 viteve, ku aty ka qenë në formë Real dhe Barcelona, ku Mourinho dhe Guardiola, ka qenë një dueli shumë mirë, dhe aty rrjedh, dhe të qaj kretë El Clasico në basë salë dhe emre, ku po punojmë aty dhe ashtu edhe kemi vënu emre në shkullës më. Në këtë jemi futbolit, ta neshën futbolit Kosovar, keni luajtur me Vushtrinë, Dritën, Lirinë, Flamurtarinë, Kjekun, si po i duku tani futbolion? I pranuar natyrisht në UEFA dhe FIFA, por ku jemi me cilësi? Me cilësi nuk jemi edhe larë nga rajone, do të si që është Macedonia, mos të përmene Shqiprinë se pak diqka,
ka përmisimet mira, si do mas 3 vitet e fundit, Shqipria është diçka më fort, ku me Macedonin mundem më krasu, do të të mëste marim krejt edhe Ligën e Kosovës, që është shumë edop, sepse ka disa futbolist shumë cilësor, ka disa ekipe shumë cilësore, të cilet me të vërtet në kalon bresa disa loja të të ligës tonë, Superligës, ku ka shpresë që do të forcojmë edhe në Ligën, sepse do të ndrejtë një infrastruktura, do të bëtë gjitha unë e besoj, e shpresoj që këta që odheqen, këta njerës që odheqen Federatën e Futbolit Kosovës, kanë vuajtur, kanë ditë dhe i arrisën qëllimit. Unë jam shumë i bindur me gjithë neve që kemi qenë ish futbolista. Ka dallim nga kuaj juaj kër luanit me tanishmën? Në vitet e para pas luftës? Vitet e para pas luftës ka dallim, ka qenë, si pas mendimin të në vitet e para pas luftës kanë qenë disa cilësia, sepse kanë qenë ish futbolist në ish Ligën Jugoslave, ku kanë pas shumë loja provoj dhe kanë dhe tëtë kanë me provojën e tyre, kanë cilësin, e kanë ngritë cilësin e futbolit Kosovar, edhe pse terenet kanë qenë shumë matë mire, mas luftës më njerë, kanë qenë matë rujtë në, tash kanë fillu me... Më mirë i kemi posër terenet pas luftës sa tani? Edhe publiku ka qenë shumë i mirë, normal që kemi posër, unë e marë rastën e Kosovës vështresë, Kosovës vështresë, mas luftë ka qenë tereni shumë i mirë, edhe para luftës, edhe mas luftës gjithmonë, tereni vështresë u shu si tereni më i mirë në Kosovë. Kështu që në drita Gjilanit ka qenë ashtu prapë tash ka regullu terenin, ka qenë liris për zreni, tereni i mirë, do të tëtë 4-5 terene kanë qenë që është tujtë futbol me dërtejtë futbol cilësor, dhe ishë futbolista tash trenerat, kolegët mi, kanë qenë me karierët bujshme dhe kanë të regu gjithat provojnë dhe cilësin e tyre. Vola Superliga, unë në talisht Trepsh që ato në kampion vjeshtor. Me të thonë drejtën Trepsh që ato të nëmë, është një ekipe cila ka bo shumë ndryshime në lojtarë, në futbolistat tri. Nësa futbolistat tri të cilet treguan vetën se vjetë shumë mirë dhe komponu në raste me këtë Gjon që erdhin nga skuadra Skënderbeut, i cili thuhet se ka arë... Të Trepsha të të nëmë. Thuhet se ka arë si mesfushor defanziv dhe tash lunë Sulmuz dhe është golashënu si maj mirë për momentin. Kështu që ka Ylber Maloku, është Ylber Maloku, janë disa lojtarë për momentin nuk pëmbin, është kjo portieri Ajdini, të cilët me të vërtet pëse jo mos me dhonë, du të japët edhe, mendimi im, du të japët edhe lojtarëve tri, të cilët do të sigurisht që kanë bo befasin e këndshme këti kampionari, edhe është lider me plët drejt. Du përgëzoj, më staroj të përgëzoj edhe vetë unin që takun, të përgëzoj edhe fillim trenerin vështrias, kolegun tim edhe i shpetonin bashkë, që kemi lujtë bashkë në bolë, me Kim Shatanin, që li me dërdejnë kam bo një punë shumë bukur dhe ja ka rritë qëllimi dhe të. Edhe unë e mendoj që Trepsha 89, Prishtina dhe Feronikli dhe të luajnë garën për titullin kampion. Lapi, jo? Për Lapin, mendoj që po, po Lapi, unë e pashtë të Klapi, disa përforcimet mira, po unë e Lapin nuk e shëtë që sështë për titull kampionit, por mundet me hyë dhe Lapi, sepse është një pikpytje të Lapi, por Lapi do t'i arin qëllimit s'fa ku bële kupën e Kosovës do t'e mërë si pas mendimit ti. Lapi, kupën e Kosovës? Lapi, kupën e Kosovës. Me Ferne Kjelin, mësafir. Që ka pëndodhë me vështërin, klubin e qytetit tuaj, ku këni njësër, ku një gjëlloa karirën të madhe? Ishtë kampion tani në rangon e dytë. Vështëria është një qytet me plët tradit futbolist, me plët tradit që e dojnë futbolin, me plët tradit që shumë bojnë mësë futbolit, mirë po nuk di që ka ndodhë, sepse kështu të nënë Kosovë, gjithmonë ekipa që bojtë kampion, rast të i hysit, gjithmonë po bje një pozitë shumë palakmushme, të cilat nuk di asë vetë si të përgjigjem, sepse vështërin aty e më rritë si fëmi dhe vështërin klubin, vështërin se kemë klub zemrës, klub qytetit, por për momentin, unë e vetëm i dëshëroj sukses, sepse aty nuk jom fatkecisht, po edhe në anësh, në të mundësit mija, unë mundona me ndimune. Do të rikëthejet besartë se se lijan, do një skodrë Superligës, si trajner,
Apo të armën, nuk e di, ne jemi trajner, tash kemi një karierë si futbolist, kam licencën B, tash jemi përprill licencën A, do të përfundoj. Kështu që si dihet me të armën, nuk e di. Pse jo edhe Superligës ose Ligës së parë. Me qenë se keni luajtur edhe në Bosnjë të Hercegovinës në vitin 2001-2002. Muaj më parë patëm një trajner nga Bosnia tek Drita Gjilanit, Amir Allagic. A e krasoj futbol në të ameshën të Kosovës me para 15 viteve, me atë të para 15 viteve në Bosnjë e Hercegovinë. Pikrisht, kur keni luajtur ju? Unë nuk me ndaj ashtu, sepse Liga Bosnës, edhe ne kërku jemi lujt, është shumë më e fort, ka qenë edhe fort, edhe tash për momentin është e fort, por edhe Liga jonë, a që dopt, nuk mund me qenë, sepse është një ligë me do djemë tri, edhe me do djemë që kanë provojë tash futbolin e Kosovës, si që është Verë Mali, që është Trella, që sa vite e vite janë disa futbolistë që me të vërtet të regojnë cilësin që i kanë, por ajo është mendimi ti dhe ajo ka zgjedhat mendim, une nuk pajtona me atë mendimin e tina, sepse do të taj ka shprej atë kvalitetin e ti, do të tëtë, unë e ti, që ka posë dhe kvalitet më shumë, po ka shprej, ka desh të tëtë atë me nënçmu futbolin Kosovar. E njënit këtë trener? Unë nuk e njënit, trener, nuk kom dëgju, por atë njënit, saj, sigurisht, mësë shumë të në Gjermani ka punu, si në Dims, që ashtë të si pas karriere, pak në Shqipëri ka qenë, po unë si pas sportit, do tëtë si pas njënive lojme të sportit, a i nuk ka pasë sukses me disa ekipe. Qëka për fund? Për fund, juve e uroj me këtë emision shumë të mirë, të cilin e kene bo sportin Kosovar pak një rejting të fort, cilin njerës të njohës futbolet mirë, ish futbolista, trener, një kolegë, të cilin të një arrit kualitetin të sportit, sepse edhe mediat janë që rrisin, ngrisin dhe cilësin e futbolës. Natërës, falënderit shumë. Falënderit edhe për ju.